Po bëjnë live, dhe me thënë edhe para 2 dite apet kum bo live me qëtë lojën mirë, po sot kena me bo edhe këtë chapter, për shkak shqipe se po kom qef me kryu në këtë lojën krejt Scary Teacher, adi? Qysh e dini, këta i kena kry krejt, dhe me thënë kena jetë shqipe të që kjo qëto. Qëto është dhe me thënë që kështu kem mësusja fall. Edhe pastaj dhe me thënë ditët e tjera kena me lujt vetëm edhe dy na kanë jetë. Këtë fundit e kemi kry. Na ka jetë chapteri 6 edhe që ky chapteri special. Dhe me thënë edhe dy chaptera na kanë jetë fundit për me kry komplet këtë lojë. Dhe me thënë chapterin e 6 kena me kry. Edhe që to besoj që është i shtati që ky. Mazi nuk ka emër, veç është special diçka. Që kjo është i shtati. Edhe ka të bëjë me Halloween, atë në shtëpia është pak më ndryshe. Nuk është qysh është shtëpia, po është e marume me design edhe me kësi të me thënë renovime ndryshe pak. Edhe ka disa gjona të Halloweenit aty të frikshme. Mirë po shqipe, na kena me lujt chapterin e 5. Edhe kena me nis pit parës, okay? Edhe shqipe ko me besoj që kena me kry qëtë lojën ma shpejt se erën e kalum. Okej. Kështu që pianis me pite e para, ose po pres me pak desa të hina alo persona, për me më po njerëzit pak ma shpejt. Po e shqipe, prekni të kualiteti, jem të ju thonë që 100 herë. Prekni të kualiteti, 1080 po. O, prekni. A bën une mja u kallëzu juve për burë qysh se nuk keni. Nuk e di qysh s'po muni me dit qysh bëhet. A jem unë që tu live për shembull? E prekni të kualiteti shqipe që to. A pe shifni që kon kualiteti? E prekni që tu edhe e bëni 1080 po që tu larg. Për atë çka kjo që trouble. A dhe s'di që sa herë jem po e thonë të njëjtin sen. Nismi shqipe për na pite e para, the concrete plan. Ta shumë me qa kena qëtu me bon, okej? Ta shikojmë qa kena me bon qëtu na. Të presim dhe të bëhet me mujt me hi këtu. Hajde. Hard at work. Yoo-hoo, sweetie. You're doing amazing. Oh, puthje pje jep. Fool. I'm playing you like a fiddle. Time for some self-care. Okej. Të shpeshini shqipe mësusi është janë req një statu Hard at work. me cement. A dhe? Me kje pe puth mësusin. Yoo-hoo, sweetie. You're doing amazing. Është e puth mësusin që është ja bon një statu shumë të mirë. Fiddle. Time for some self-care. Që shqipe ku është e bon, a mu du të na me pas kujdes për këti mësusit, se ky dhe me thonë është aty të punu. E unë duhet dhe me thonë, që shpo shoh po më thot "Find something to collect cement". Merr diçka për me vendos cementin. Edhe besoj që na vyn naj kolicë ose naj sen tjetër, naj s'po di, naj bowl, pjat, naj pjat, jo pjat që han buk, naj pjat tjetër. Edhe mujna me orë këtu, edhe pastaj me mbush bese me cement, ama du të me pas kujdes për mësusit, se ky mundet me na pa, kështu që na po shkojna nalt. Edhe të shujmë atë nalt, mos po mujna me marr në sen. Këtu nalt që mundet me pas? Shikojna këtu lart. S'ka kur gjo. Ajo është qëtu afër, po? Okej, qe një pjatë. Qe një pjatë e madhe, pjatë e metalit. Use the bowl to collect the cement. Merre qëtë pjatën për me shku me marrë cementin, po thot. Ajo thash, ma murr menja çka do të me bo. Okej, kena marrë që. Oh, oh, jo! Oh, për pak u konë të më kopë. Punish you, you little rascal. Mirë, e kena marrë qëtë pjatën. Edhe kena me shku tash ati poshtë, amo du të me pas. Okej, qa në kisen? Aha, veç pak. Kem mësusja ka me ly ftyrën edhe trupin, aty na si krim diellit. Amo na veç pak, oh, mësusi ko ka alo poshtë e punue. Oh, duhet na me prit derisa mësusit hik prej aty. Se për ndryshe nuk kemi shans, sa ai tani dhe me thonë e hupëm lojën, sa ai na thot neve na thot neve "I hate kids". Që çfarë glitchi që po shkon përpjetë? A është alo që aty a? Që. Okej, që po shkon? Po shkon! Po shkon shqipe! Këshyre e punëtorja, në që shpja bën mësusës? Kuku sa pe do, që kjo është dashni e vërtet. Okej. Që shpo shihet po duka me mbush këtë pjatën e metalit me cement. Ua, me shalit se bje, mirë. Duhet, okej. E nala, po duka me nal njerë, mirë. Okej, kemi mush. E kena marrë pjatën. Make Misty suffer with the cement. Bëne me vujt, po thot mësuesen me cement. Kështu që na shqipe, tash kena me shku lart. Edhe ai një kati shqipe mja prish mësusës ftyrën. Ju lutëm shqipe edhe njerë për ju thomë, gjithmonë e bëni 1080 po. A mundet për dikush prej moderatorëve bëne pin 1080 po se po mendojnë këta se trouble për qëtë. YouTube-ja shqipe, kur ta nisi unë kualitetin, të me thonë live streamin, YouTube-ja qet njerë kualitetin e keq për shkak se deri sa të stabilizohet me rrjetin tem, a di? E pastaj do bëhet HD, kështu që mos më thëni se po shoh shumë komente trouble trouble, okay? Dhe me thonë këtë jeni gati, okay? Mirë. Shkojmë në shqipe tash edhe të shkojmë te banjoja, besoj se që aty kja ke e pat atë pjatën tjetër, që është të dosh mu ly, atë si sun cream, që është kundër diellit, kundër djegjes. Ku e mundet me pas, okay, jo të këtë banjoja tjetër. Alo, besoni shqipe, alo, s'ja ku mësue, ku i ka kjo banjot, po më nej dhomat atë. E okej, qe ku e paska, mirë. Qe ku e paska këto? Qe ku e paska? Okej, ja kena ndru, ja kena vendos cementin, ja kena marrë këtë tjetrën. Okej, tash duhet me ik për këtu mos na she. Kje tash do me shku shqipe nalt, edhe me qit krem në fytyrë, me nëse është krem për diell. Mirë po, tjetër shka ko me pas. Mirë. Ate për presum na qëtu, edhe ta shumi qapi ndodh tash. Që që shpelujmë ftyrën sa shpejt. Oh! Oh, shit! Tash për një me u ka bo statu e vërtet. Hold on, dear. Ku me ilt? Me ilt! Me ilt po dënë mja thy këtë cementin. Të me thonë, nashta u ka përzi edhe me beton ky, ade, u ka bo tamën i fort. Edhe qysh e ka dashë për kjo statuën, që e pas ka nërësh për jashta, qysh e ka dashë vetën ja ka qu zote, une, kum shku edhe ja kum bo për qefin, ja kum bo statu të njeri normal, real, ade. Mirë, tash i kemi shqipe episodin tjetër. Shqipe, ko me mendu edhe mendoj, jo ko me mendu, po mendoj tani që kjo është një ndër chapterat më të mirë. Pse? Nuk ku ka shumë i vështirë. Ade, e dini shqipe chapteri tjetër që e kena bo, ka qenë shumë i vështirë. Nuk e di pse amo e keni po se qa kemi hik. Mirë, po që ky chapteri një to e po nuk ku ka diçka fort i komplikum, kështu që shkojna next. Ta këshime të këtë që kena me bo. Looks like Misty wants want. Once be bouncing back from the disaster. Okej. Edhe njerë ta shumet. Sa i shpejt, ej! Kur qonë s'ku ka Ronaldo, qa ku ka kjo? U njerësit. No one can mess with my equipment now. A pjo veshi be edhe juve? A që tu ndoshta kena mundal pak, nuk e di, vesh ta shohim. Use a spy hack to bypass the finger prick scanner. My beautiful hair. Gjejnë diçka po thot për me bypass. Bypass i bjen A din për shembull me një dhomë ku të ka sigurim e ti të qysh si me te kalu, dhe me thonë bypass. E, qa kena me bo është? Këtu, okej, këtu s'kemi kur gjo, të shkojna për të dhoma e stërvitjes, që aty nalt. O, e ka gozhdu, qysh e ka, e ka mbyll! Qyre qa i ka bo, e pas ka mbyll. O, edhe këto ma, jo, këto jo. A për që ato? Qyre, sa e menqme, pas kam ledh men tash. Oh! Oh, no! No, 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 no! Punish you, you little rascals. Kuku sa më ka tut. Priti pak që to. Ka e, që tu ku ka ke ma e egër për krejt, shumë e ashpër. Që ku ka ul aty? Ka ul, okej. Mazi u ka ul aja aty, na po shkojna pro. Pite që to, pite që to. Se s'po i mëre që to. Aha, aha, mirë. Mirë. Isholla s'është edhe mësusi këtu, se mësusi shipe ish një shumë i keq. Okej, çka ka që to? Le pak, ha? Qa si? Le pak ose si lloj letre, qashtu diçka. Mirë. E kena marrë që të fare le paku, edhe nuk e di që kena me bo me to, po besoj ko me na vyt për diçka. Shkojna te këtë tjetra dhumë këtu, s'kemi kur gjo, që tu më do këtë kemë, po? Po, okej, atëherë duhet nalt me shku, ose në podrum s'kemi shku. Edhe në podrum duhet me shku. Okej, këtë s'kemi kur gjo dhe kur s'kemi pas. Në podrum gjithmonë kemi pas ma pak sene. Oh, më ka po, okej, come on. A din qa shipe, apo dëni mja gjujt mësusis një torte në ftyrë, se pi moti kur se kena godit. My house, you little Se heri shipe po të kam qef me godit, hajde be. Se kur s'më keni po të e godit mësusën, kështu në tash. Ku është veç tash, që? Hajde. Oh, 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 qatë shpejt e heki pi ftyrës. Oh, qatë shpejt. Qysh qatë shpejt me hekti pi ftyrës, ha? Come on, come on, gjyshe. Come on, come on, mësuse. Come on, come on, gjyshe. Qatë shpejt e ka hek pi ftyrës ato, unë të menu se ma... Oh! Unë të menu se ma shumë vonohet. Stay out of my house, you little brat. Tash ja gjuj. Oh, no! Tail, you rat. No! Më ka kap, okej. Nuk pe preki escape now. Se di qysh pa lidhja din me reklama. Kështu që pja bëj edhe një herë replay. Okej, s'kena me bo tash ajgore. O burr, shumë e shpejt e koka kjo. Që po qatë raketën që e gjujta una kur gjo si boni, a? Unë e qatë raketën ja gjujta kinë se i bën diçka. Qatë raketën, a e po që pe qato ngjyrë blu? Qa ja raketa u kanë tosh diçka mi bo. No one can mess with my equipment now. Okej, edhe besoj si përse kena edhe me qëtë shishën që kjo është tupi uj, kena me bon diçka. Mi po tash e dina se ku është ai far lepoku. E dina tani ku është lepoku. O, që kjo shishja? Që kjo shishja? O, shikon ja këta fingerprintat. A din, këtu që e kemi në ngisht, fingerprint. Tash pe di, tash pe di, po ma kop diçka. Po ma kop diçka. Truni, merra që tortën se po kam qef tash m'ja fut për fytyrë se më ka bo nervoz. Fort, a? Mirë, o, merra edhe ato mre. A do të me marr, jo, shishën s'besoj që do të me marr. Okej. Lepakun e kena pas, më duket poshtë, po, poshtë e kena pas është një dhomë. Që tu mos e kena pas dikun. A, po që. Jo, merre torte se e kom, s'pe merë mua. Pse? S'pe merë mua tortën. Pse? No, është okej. Hajde se pas ka fat mësu se kësi heri. Mirë, ta marrë mi shqipe në qëtë lipokën edhe të shkojna të qajo shishja. Shkojna të qajo shishja që na e pom. Edhe që ata, mos po mujna mja marrë që ata të gishtit, fingerprintat e gishtit. Oh, ja kena marrë! Shikone, ja kena marrë shqipe, fingerprintat. Oh, tash dhe me thonë, para me në shqipe qa mujna mo... Qa të bo ma jati nalë në qmojt, qa është të fshit mëre që ati nalë, qa të bo në qmojt? Po fluturan! Mos është më keno në Gokus? Po fluturan për pjetë. Mirë. Para me në shqipe na me këta fingerprinta qa mujna me bo? Mujna dhe mja vjedh, dhe me thonë, këtë paret që i ka kjo, mujna mi marrë. Shkojna për lartë. Jo, besoj, po lart nuk kemi kontrollu kur gjo. Ja, shqyr është të flejnë pak. Shqyr pak se shumë bre, edhe pse 60 viti ka, shumë po vrapon e. Ta shoh pak vetin. Me shtu s'pas ka kur gjo. O, që kjo? Që kjo për me vendus gishtin? Edhe për me na hop derën, amo besoj që duhet alo mi kontrollu dhomat, se qështu na po gutna, e tani në fund, po them, pas na harru edhe diçka me marrë, ade? Kështu që ma mirë pi kontrollojna këtë dhoma që s'ka kur gjanë të herë ina qështu që jemi. Po qysh po shihet s'pas ka... O, që? Që është kysh? Lepak, në gjitës. Që? A pishe? Pse po gut është Taulant? Mos u gut o vlo, mos u gut. Mos u gut. As mësuesës nuk pi gutët. Që qysh po hec mësuesja? Që? Që? O, kuku. Vesh pak mësusja, tash duhet me pas kujdes se mësusja po rrin këtu nalt. Duhet me prit derisa të shkon. Oh! Oh! Vesh pak. Oh! Po nuk e pas kam shel këtë dhomën. Unë po muj kom me i këtu brenda. Vesh pak, mshile derën, mshile. Mshile derën. O, zot, vesh pak, vesh pak, vesh pak, vesh pak. Sa është e mundshme kjo? Vesh pak. Punës po muj me kuptu pse e ka qit që ton, dhe me thonë që derën e ka mbyll kishe me gisht. E pse kjo dera këne në është qel? S'po kuptoj. Ai nuk po vy ka ky fingerprinti. What the? S'po kuptoj. Qysh është e mundshme kjo kështu? Po qa po më vjen për fingerprinti? O, hajt, okej. Hape derën, ma shpejt. Qitile pak. Merë këton letrën. Mirë. Oh, okej. Ja kena ly me le pak ata farë balonat që kësejsh, dhe me thonë stërvitje, kështu. Pam, pam, pam. Inshallah, s'kena bo naj gabim. Hajde ta presim kështu. Oh, ku inshallah s'kena bo naj gabim. Qa është të shku atje? Amo, dera tjetër o ke qelë shqipa, a ke qashtu? Dera tjetër ke... Oh, oh my God. I will make sure you'll never bother me again. Qa është po mërë kjo kështu shumë e menqme, o zot. Dikush i ka kallzu e pi juve, i keni kallzu ju mësusës, i keni thonë, ta o lonë të qështu qështu, ta o lonë të qështu qështu, tash kjo krejt pe din, trikat e mia. Inshallah s'kena bo naj gabim, inshallah është mirë. Ja kum gjitë me lepak. Ja, mirë, fituam. Oh, Francis! Stop! Oh, kuku. Po që to ja kom po me qatë në gjithësin, për mos me mujtë ta me hek, adin. Me, mos me mujt mu hek dhe me thonë prej asaj balonës aty. O, zët që i kum bo të dyve. Ku menu se nuk kom me mujt me kry që tonë, po që ja dolëm. Amo që aty të dera, dyqysh nuk... Vike shumë interesant të qaje dera. Pse kënina e kanë vu me skener, e anena dera hapët. Nese, okej. Miss T wants to walk that walk, let's give her a gentle push in the direction. Okej. Ta këshyrmi mas pari që ka është, pa thot me shty mësusën dikuna, mo ta këshyrmi, Okej, është të këshyrë modelet që po hecin, që edhe kjo po hecin ashtu, catwalk. Ah, ajo hecja e macës quhet kjo. Po si je ti por... Po ti nuk je për modele, oj Oh, I'm mësusë. such a natural at this. Maybe I should call Francis over and show him my walk on the staircase. Okej, po thot, kom ja kallzu mësusit, po thot, Francis, Francisit, e, këtë hecjen e macës. Find a way to ruin her fashion walk. Me gjithë diçka për mja prish hecjen e macës, do me thonë e, që i bëjnë ato modelet. Mirë po, qysh kena mja prish nuk e di. Ta shikojmë as por çka mujna me gjithë. Senin e parë që e gjojna, e kuptojna me njerë qa kena me bo, apo kupton? Okej. Senin e parë që e gjejna, e kuptojna. Oh! Sa? Po qysh po më shemër burr, s'po muj as komentet mi lezu. Unë po shkojna pinaltit. Punish you, you S'po muj, okej, veç pak. Tina qëtu se qëtu si mi kon. As komentet s'po muj mi lezu, sa pi kqyri komentet, po më dal kjo këtu mu. A kemi këtu naj gjo? Jo. Mirë. Shkojna për lart. Edhe kjo ka ardhë nalt vetëm, a? Opa, okej. A unë shqitu, apo? Jo. Ta e dhoma tjetër më duket. Te dhoma e statujave. S'un pe shoh bash ku është o burr. S'un pe dalloj ku është mëre. Ah, okej, koka larg. Mirë. Këtu s'pas mi asgjo. Okej, ka një tash te dhoma e... As këtu s'kemi kurgjo. Okej, besoj që tash duhet m'ja nis mi kontrollu këta dollopët, se në që se nuk qet loja dhe me thonë kështu, a din në për tokë dije se edhe dollopët duhet mi shikue se për nyshe nuk ki diçka. Ku është tu ardhë tash se s'jam të mujt me dallue ku është tu hec kjo. Mirë, shtu s'pas mi asgjo. Qëtu? Ku asgjo? Në këtë qeku ku ka është tu dosh me hi. Okej, mirë. Në qmajt e shala shkan, mirë, në qmajt. Në mujna qëtu me kontrollu, as këtu. Okej, ma shpejt. Ka shku në banjo. Opa, që? Olive oil, vaj ulliri? Vaj ulliri? Qa kena me skuq na këtu? Do. Okej, qëtu është, qëtu është kjo. Që aty është, o të orë të une? No! Mirë, kena marrë një vaj ulliri. Nashta kena me skuq salqiqe kësaj. Okej. Një vaj ulliri kena marrë. Shkojna edhe te disa dhoma tjera që se kena kontrollu këtu se nuk e kena kontrollu bashkë. Dhe me thonë te disa dollape s'kena këshyr hiq. Mirë. Që qëtu nuk kemi këshyr, qëtu. Okej, kur gjo. Kjo pas ka shku poshtë, okej. As këtu kur gjo. Okej, te kjo dhoma e stërvitjes kur gjo s'po ka. E, që? Qa janë këta? Apply trapping wire on stairs. Kena marrë cable, si cable wire, që e përdor ka i hitmani, që e përdor shna mja vendos njerëzve të qafa, mi myt. Okej, shkojna pra te poshtë. Ta shimi këtu mos kemi edhe najsen. Po më thot mja vendos këtë kabllën te shkallët. Mirë, po na duhet edhe diçka me këshyrë se... Që? Oh! Që janë këta? Trëndafilla. Fleta trëndafilli. Okej. I kena marrë shqipe tri gjona, besoj që janë të mjaftueshme që ta për me mujt mja bo kurthin këtë mësusës, sa më vesh duhet me pas kujdes. Mos na sheh kjo. Është nal, po? Po. Pe di çka du të me bon shqipe tash, po du kam ja vendos mas po qëtë kabllën qëtu, qëtu nalt, pastaj mi qitë kësi fletat rëndafilli, edhe pastaj mi qitë vaj ulliri ka shkollët, edhe vaj ulliri fshet, a din, rrëshqet pastaj kjo, o kjo të orë të poshtë. O në kjo të poshtë unë përpjetë. Amo inshallah del për jashtë, inshallah del jashtë shtëpisë se ma mirë ta de. Ma mirë me dal jashtë shtëpisë kjo. Po valla jashtë shtëpisë sot e dal. A të dal mëre? Jo. Okej mirë, atëherë shqipe t'ja vendosmi. Vendosja mas pari trëndafillat. Që ti vaj, vendosja kabllën. Oh, ho, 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 që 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 kena bo? Edhe këtë kabllën ja kena vendos. Edhe i kena qitë vaj ullirë për me rëshit. Qka ko mo këtu ma mirë mi bo? Ikum. Qka ko ma mirë mi bo mo kësoj? Shikane që ko mi ndo tani. Kene me po. Qka ko ma mirë mi bo kësoj mo? Shikane që petash kutën me hecë si modele. Pap, pap, parap. Ajde, mësusja, mësusja, modelja, modelja. Ky mësus ju bu gati me qitë foto, por për fat keq, valla mësus, na vjen keq, amo ju dytë nuk jeni për me bo skena modelizmi, okej? Që, që kjo shqipe është Use Misty's love potion to reunite with her when one true love, okej. Që tu është kjo kur është falltora. Që e falltorja? Falltorja. Animal love potion? Oh, who needs that? Ugh. Hmm. Aha! I got it. Yes! My masterpiece! Që e shqipe falltorja? Që e falltorja? A jeni to e po kush o falltore? Që? Falltore mësusja. Da me thonë, që kena mi po shqipe na është, më duket mos kena mja përzie e, këto farë ilaçe. Apo, normal, magjia, që i bëjnë këto, nuk e di unë. As nuk du me dit me qka përzin. Mirë, po, nuk e di, po besoj mos kena me qitë gasolin. S'po di. Hajde njerë jo, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Ta këshyrë me mas pari, qka mujna me gjithë, se kjo është për jashtë, a kena vakt me shku ma shpejt, me kontrollu shpejt, se kur po është kjo aty o burë, s'po muj me kontrollu qaq let, sa pak ton, ade? Mirë. Ehm, kina për pite kuzhina mas pari. Edhe... Ku është kjo? Okej, unë të orë tash, ma shpejt, qka mujna me marrë? Qa është ky sen? Mikser? Jo. Mos është kësi që... Nuk e di qa është. Qa janë këta? Lemona! Extract juice from lemon. Oh, hekja po thot, bëne... Bëne po thot pije, aty kështu dhe me thonë lemonade. Complete animal potion formula. E, kompletoje e, formulën e dashnisë së kafshëve. Vesh pak. Mos duhet me qit në gotë. Fill empty glass with citric acid. A thash, duhet me lemon me mbush. Që ashtu... No! Mos ma në fund! I will make sure you'll never bother me again. Shkojna nalt! Shkojna nalt, këshirë mi që mujna këtu me marrë. O, kuku! E kena marrë një gotë lemonat, ku ka e mirë me pi, o burë, se shumë e ha limonin, edhe e pi, normal. Jo, me pi kështu s'pi, amo, po me nej pijet që përzien me lemon, ade. Mirë, këtu nalt s'pos ka diçka. Besoj se poshtë mos do të me dal apet. Um, Okej. Këtu s'pas me diçka. As të dhoma statuja s'kemi kur gjo. Edhe njerë që të mbanjo, as gjo, as gjo. Mirë. Besoj duhet me shku poshtë, okej? Vesh pak se kjo është poshtë një. A, tu shkon po drum kjo, po? Mirë, të shku poshtë. Edhe na mujna me shku piknina. U më ka po, burr, me njerë po më sheh kjo. Oh, qa ko këtu? I will make sure you're Qe ku ku ka ky vendi? Qe ku ku ka ky vendi ku kjo pe bën këtë farë magjia qa po përzin këtu? Okej, na duhet edhe diçka shqipe këtu, na duhet. A jenë to e po, që tu na duhet libri. Na duhet libri i saj. O, bënë shqipe kualiteti 1080 po, shqipe, ju lutëm. Mos më komentoni trouble mo. Bëni kualiteti 1080 po, burr. Duni mi dit që të sene, bile. Mirë. Gjojna edhe diçka. Edhe diçka duhet më gjetë. Jam shumë i sigurt që ka edhe diçka duhet më gjetë. Librën. Ah, librën. Librën ku kjo e bën që ato fare rituali, a qa bën kjo, qa përzin dhe me thoni ilaçe. Dhe a, vesh pak në podrum se mi kona. Po, më ka po, antarë poshtë në do këtë po? Jo. my house, you little brat. Ok, në podrum s'pas, ka kur gjo. O, të poshtë të ardhë. Jo. A, që se kam najt torte. Mja me godit, ose ta godas me qëtë sharën. Never bother me again. O, s'po muj me godit me do. Me torte. Hajde. Mësuse. Come on. Disgusting. Apet po mjeku burr, kuku. I will punish you, you little. Oh! Ketu më kop! Sure you'll never bother me again. Na duhet edhe libri, shqipe, libri. Ku mundet më kon libri, o vlla? Ku mundet më kon libri? Jem të i kontrollu dhumat e njëjta. Jo, jo, se s'ko me up, shqipe. Ju premtoj që s'ko me up. Deri tash nuk um hup asnjëherë. Ah, po, njerë po, njerë më ka kop. Njerë më ka kop kjo. I will punish you, you little rascal. Ku mundet më kon libri më vlo? A është naj vend që se kena kontrollu shqipe? Naj vend naj kush mos e man mend që se kena kontrollu. Ku s'ko ka? Te dollapi. Libri është ajo tavolina e madhe në kotën e parë. A qatë? A më ju kësi libra i shqipe kësi libra që lexon kjo është ekstra i libri. Është ekstra. Është ekstra i libri. Është me një ngjyrë tjetër. Nuk është ky. Nuk është ky libri. Nuk është. Sa ky libër? Ky është çokollata ko mrena. Çokollata ko mrena, kësi çokollata me alkool, a qa janë këto? Nuk është ajo, oj shqipe. Është ndryshe, ai pak ma i madh është. Të shtëpia vogël, nuk është. Hajde bre, hajde bre. Ku mundet më konë vlo libri? S'po kuptoj, te kjo shtëpia vogël jemi kon bre? Aha, veç pak, mos e kena edhe një tavolinë atje për jashtë krejt. Veç pak të këshoj, mos po na thot naj sen. Po e di unë këto. Po më thot vendose limonadën te ajo shishja ku pe bën kjo magjinë. E di këto une. Këtë senin e di, po unë librin jam të e lyp. Se këto pe di unë që do të me bo me këtë limonadën. E di që do të me bo me limonadën e. Po hajde shkojna ta provojna njerë limonadën me vendos. Aty. E, qështu? Complete the animal love potion. Ta këshymi tash që po na thot. Find some flammable liquid. Ah, kerozin. Edhe ma ka marrë menja që ko me na vyt kerozin. Kësi, kerozin, gasolin, qësi? Wow. Ma ka marrë menja, inshallah nuk shkon kjo që aty tash që. Shkoj! Jo! Someone's messed with my experiment book. Mos be vlo be. Se kjo po shkon aty, kur pi bëjnë qëto senet e para, kjo po shkon me këshyr dhomën. Po duhet krejt mi grumbullu njerë. This and this. Mas pari, dhe me thonë për na duhen vetëm dy gjona, e, tre gjona. Animal love potion. Lemonadën e kena në kuzhinë, Needs that. Ugh. libri po na vyn, vetëm libri. Aha! I got it. Yes. My masterpiece. Mos u keshni, mos keshni në për komente. Mos keshni. Okej. Libri më vëlla, veç pak. Atëherë shqipe shkojna për me qatë rrugë ta marr me këtë gasolinën këtu. A ju thash shqipe në fillim të lojës, a ju thash po ma merr menja se është që kjo që duhet me marr. Që, a pse? Edhe tani duhet me gjithë librin. Disa po thëjnë që është e, në podrum, nuk është podrum, se unë kesh podrum. Se vesh që se jam bo qërë pa syza. Nuk është ky në tokë, nuk është ky libër, mos më thani, nuk është libër ai. Qysh më vlla librin mos me mujt me gjetë, ej. Senet ma qëtira pi gjoj, librin su pe gjoj. Ok, ta marrmi ma shpejt këtë limonin. Ku më limoni? O limon! O limon! Ec mërë ma shpejt se po vjen kjo. Ta marrmi ma shpejt këtë shishën. E mushmi tash këto. Libri është diçka që duhet mu gjetë ma i pari. Dhe me thonë, libri është sen i parë që duhet mu gjetë. A mo na sinat e mujtë me gjithë parin librin. As të fundit. Libri duhet mu kon i fshef dikun. Unë e këto pe di që libri është i fshef dikun. 100%. I fshef pasha zotin. Ose që tu duhet mu konë, te dhoma e statujave. Bash që tu duhet mu konë, a din që tu vendosen këto gjonat e vjetra të kësaj. Ose që to, po s'është. E kom kontrollu krejt shpinë mër burrë në funën në krye. Qysh? Mos me mujt me gjithë një libër, kjo është absurde, a? So ne për dot. Ku mundet më konë mërtëm ky libër? Më mësu se ku e ke lon librin? Ha? Ku e ke lon librin? Se vish qaj po më vyn, edhe me ta bo jetën tërë, ha? Mos ma ka fshemër loja, ka thonë jo, ta u lonë të zbën me ja kallëzu ku është. Se pe kryn lojën shumë shpejt. Kallëzo mani! Okej, shkojna për poshtë, se s'ko ka pasha zotin këtu nalt. Në kuzhinë nuk është por unë e di, mos është kuzhinë mërë se nuk i dihet. Pasha zotin nuk i di. Jo marrë këta s'janë. Jo bën kuzhinë, s'besoj. O duhet më konë të që kjo dhoma nejës. Po është zotin. Ose që tu duhet më kona, bëshe, kërkun nuk është. Ku e ka lonë më kje kërgjul ka plak? Ku e ke lonë? Ku e kem shef? Ku që shpi fshef ka senet kja? Sikur ma mjen kur i fshif ke çokoladat ma herët që sun. Ku e ka lonë më burë? S'po kuptoj o burë. Këtë shpin më e kontrollova në funën krye. Në funën krye jem të kontrollu shpin. A ka naj vend që s'kum kontrollu vesh me qil tokën me hin tokë. Në kuzhinë, po në sauna, jo be në sauna ja mote ish bon katastrofë. Ku mundet më konë më bo? Ku është më kjo? Aha. Oh my God, oh my God. Kaq shumë u vonu për një libër. Kaq shumë u vonu për një libër. Qysh më burroj mund me kështu? Qysh është e mundshme kjo, a pasha zotin? Po duka vesh. Nuk jam, ose u ka bo loja glitch, që i bjen u ka bloku loja, nuk na qet mo, ose diçka u bon që to, por nuk ka shans mos me mujt me gjetë, a din që do me thonë shans nuk ka. I will punish you, you little rascals. Vesh pak, vesh pak. Um, Okej. Vesh pak, tash unë e di çka bëj. Se loja nuk po na kallzon. Tash vesh pak çkaj poshtë. Vesh pak. Ehm, tash unë e kontrolloj. E vendosim mas pari qëto. Tani i qesim edhe limon. Edhe librin duhet. Librin s'po na jep. Vesh pak. Mos më thuaj që duhet pa libër. Jo, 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 jo. S'është e mundshme, edhe libri duhet. Unë e di. Nuk bën pa libër. Unë e di këtë sen. Që këshyre tash që e hupëm apet misionin. Si ta hupëm apet, o qa bona nervoz. Ta shumë qa po ndodh. Në që se hupi. Should try this on Francis first. Jo më mirë. What are you doing? Huh. No way will he be able to resist me now. Come on. Fall in love with me already. Any day now. Huh? Oh! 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 Yes! Yes! Qa pos na hup kohën me atë libër? Oh, kuku qa pos na hup kohën me atë libër? Oj, shqipët e mija, qa pos na hup kohën me atë libër? Pasha zotin, te update i vjetër u konë edhe libri nuk ka dosh mja vendosë. Te kati tre është libër, jo vlla që te kati 4 është, më sanin. S'ku mujt me besu o por, të në të kuë ku mu pa libër ku ka konë. është gorilla e mësusit. Ku kësëm ka të të gorilla i ka i shpi. Ama të me thonë, që të ilaçin që ja kum bo, ja kum bo, dhe me thonë kjo e, mësusja e ka bo që të, dhe me thonë me ilaçe e ka përzi këtë kishe mësusi me dash këton. Jo. Ose kjo me dash mësusin. Mirë, po unë që ja kum përzi, ja kum bo kinse me orë një goril, e mu dashiru gorilla në këtë mësusin. Ku ai këtë emrit gorilla me shtin duar. Opa! Që i fustoni jashtë i pëska dol. Kush e mërë ke lo... O! Unë thash kush është kjo femër kjo kush koka. Right, we've got a lot to do. Yes, That's dear. horrible. Get rid of Right that. away, dear. Fix that Of now. course, Chop dear. chop. Yes. Mësuse, që o mërë kjo burë, kjo po jetën si kur mu kon presidente o burë. Qu qa u bo tash? Make me still blow like a lava balloon. Po dhe të bëne mësusen me eksplodu si kur balon mu kon, asi balon. Po e zotin. Ku më burë kjo shumë interesant femëni. Qa ka këtu? O, po që është kjo sen i madh? Helium, ah, kësi helium, kësi që është si lloj gazi. Të me thonë, është kjo helium shqipe përdoret në për balona, i mushin me qësi edhe shkon përpjeta, atë jo të poshtë, por shkon lart baloni. Fill Misty's clothes with gas. Bushja po thot mësuesës teshat me gaz. Mos bese gjyna, po është zotin. Ku m'ja mush? Okej. O, qa është ajo që atje me të verdh? Oh, ho, ho! Era por që pëshët që to... Kush e ka nesh me të në këtë sen? Mësusi më duket. Ku ku sa burr sa pedoj ka ky këto. Se s'ko ka Romeo me... Oh! Mësusi, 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 no, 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 ala ky ku ka qëtua? O, keq ko ka puna, prit, prit, prit. Qa po bën më ky këtu? Për besë mësu... Vesh pak. Qa po bën më ky këtu? Anëtar dhe kjo për jashtë. Ah! Oh, të dytë! Të dytë ple... Ah! Mësusi, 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 no, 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 no. Të dy pleqt kanë dalë për jashta. Okej. Të dy pas kanë dalë për jashta, vesh pak, të hypi lartë, ne i muj pinalt mi këshyr ma mirë, se pi poshtë s'po muj. Çka i tash ka una tjetër atje, edhe i këshyri pinalt, qa po bëjnë? Okej, që ka është mësusja, që mësusi? O bo, ky mësusi që tu po sillet ky, s'po ik ma larg. Se unë e di se që tu brenda, duna me hi une. Që aty brenda duhet me hi. Oh, hajde, hajde, hajde këtu nata, hajde, ish mos tanin, hajde, po të pres. Duar hapur. O, ai kam unë punë të keq me këtë mësusin o burrë. Ku është mërë tash ky tash? A është këtu? Okej, ka ik më duket. Hajde ina që tu brenda. Hape derën. Mbushja që tu, lëshoja. Mbylle derën. O, që mësusi. Ja kena mbush. Ja kena mbush për me helium. Ta shimi tash qa do të ndodhë saj. Që po shkon shqipe tash me bon kjo atë farë hecjen aty, hecjen e macës, sa qa po dion e si modele. Jo, të bën mësuse, nuk thanin mos bën kur se të bën. Ajde modele, ta shojmë tash, nuk ka të e ditë se qa ka për poshtë. Look at me. I got it. Yes. Oh, që shoh t'ja nis mu fry. Oh, ah, sa e shëndosh. Hold on, I'm coming. Ja, shkaj mësusja, papa. Shkaj mësus. Ja, mësus, shkaj mësusja mos, kanë kanë e tashurante mo. Shkaj, baloni për pjetë. Okej. Që ky shqipe u kon epizod apo chapteri që na kena pas me lyt për këtë live. Kështu që ky live shqipe ka mu rujt, okej? Keni me mujt me po në video këtë live. Edhe, dhe me thonë, na ka jetë shqipe ditët në vim me lujt që ton. Që të gjoshin. Opa, pas ka dhe këtu shumë sene. E, okej, pas ka dhe këtu shumë sene. Pastaj na ka jetë edhe që kja. Për Halloween. Edhe është një pjesë tjetër, ama është ajo i ka vetëm dy kësi, dy, e, dy epizoda. E që ato me, me bo me lujt veç qëta dy epizoda, ato është pak. Kështu që në videon e radhës apo në live-in e radhës kena me lujt një se që të po, jo, 1 2 3 4 5 edhe 2 2 7. Kështu që që po që kaq penale këtë video, shpresoj ju ka pëlqyer, nëse ju ka pëlqyer mytne like, nëse ju ka pëlqyer edhe më shumë, komentoni, nëse ju ka pëlqyer për tepër më shumë atëherë subscribe. Mos harroni shqipët e mia, gjithmonë me pas dashni mes njëri tjetrit edhe.